Amerikanët të prerë për zgjedhjet ultimatum Ramës, Bashës dhe KQZ. Ambasadori amerikan e Yuri Kim ka dërguar dje një mesazh të fortë në drejtim të kryeministrit Edi Rama, kreut të opozitës Lulzim Basha dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Shefi i diplomacisë amerikane në Tiranë ka pasur një takim kok më kok me kreun e KQZ Ilirian Celibashi, ku fokus kryesor ka qenë procesi i dekriminalizimit. Përveç se është informuar mbi ecurinë e zgjedhjeve, mësohet se ambasadoria ka kërkuar nga KQZ që të mos lejojë asnjë kandidat të inkriminuar. Detaje për takimin dhe ambasada në rrjetet sociale, duke u dërguar një mesazh dhe partive politike. Kimia ka bërë të qartë Celibashit se edhe nëse partiti kandidojnë persona problematik, është detyrë KQZ të diskualifikojë. Madje ajo ka përmendur në listën e zezë të dash me emrat e shpallur në grata, ku ka kërkuar që këta persona të mos jenë në listat e deputetëve. Mesazh ka shkruar jo vetëm për KQZ-n, por dhe për politikën, pasi kemi dy politikanë që janë në listën e zezë të amerikanëve. Teksa dhe 100 ditë në ndajnë nga zgjedhjet parlamentare shqiptare, në 25 prill, ambasadoria Kim u takua me kryetarin e KQZ-s Celibashi dhe zëvendës kryetaren Peliniku, për të shprehur mbështetjen për rolin e tyre kritik në sigurimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ajo anvizoj nevojën për të zbatuar në kohë dhe në mënyrë efikase identifikimin biometrik dhe masat të tjera të nevojshme, duke kujtuar letrën e saj të 31 gushtit, drejtuar kryetarëve të partive. Ajo kujtoi KQZ-n për përgjegjësitë e saj për të siguruar që kandidatët të jenë në përputhje me ligjin shqiptar. Ajo anvizoj mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për përmbushjen e kërkesave të popullit shqiptar për politikë më të pastër, duke filluar nga politikanë më të pastër. Në këtë drejtim, ajo përmendi se sekretari amerikan i shtetit ka përcaktuar publikisht individ të caktuar për korrupsion madhor. Këto përcaktime mbeten në fuqi, thuhet në njoftim.